Fansat e pyesin ado të dilte me një djalë më të ri, Armina Mevlani e thot hap për zgjedhjen e saj. Blogeria njohur Armina Mevlani është përgjigjur pyetjeve të ndjekësve të saj në Instagram. Ndër pyetjet për modën dhe dashurin për artin, ajo ka ndalur edhe tek një pyetje për jetën personale. Një ndër komentuesit e pyet nëse po të mos ishte në marrëdhënie që është aktualisht. A do të pranonte të dilte me dikë më të vogël se vetja? Armina tregoi se nuk i dihet asnjëherë, por një mashkull më i madh në moshë për herë ka qenë preferenca e saj e parë pasi në atë mënyrë ndihet më e mbrojtur dhe e llastuar. Kur mos thuaj kur, por gjithmonë më kanë pëlqyer meshkujt më të mëdhenj se vetja. Ndihem më e mbrojtur dhe më e përkëdhelur kështu, ka shkruar ajo. Armina prej vitesh është në një marrëdhënie me Shkëlzem Berishën dhe tashmë pritet që ta finalizojnë dasëm.